Ju përshëndes dhe njërë tjetër, po fillimisht do doja të pyesja Arditin. Në mos gaboj Ardite, dëgjova qartë, Berisha u përgjigj se do të votoj pro kërkesës që do të shkojë në kuvend, ma shpjego paksisht të përgjigja e tij ndaj pyetjes së parë që u drejtua. Po, në fakt, si i vijim një kërkese që Zoti Berisha në fakt e ka përmëndur gjatë që kur ka nisur kjo procedim penal ndaj ti, ku ka kërkuar që mos të ekzistoj mandati për asnjë deputet, edhe këtë herë ka konfirmuar që ai do t'i bindet dhe do të zbatoj çdo vendimarrje që do të marë kuvendi, fillimisht këshilli mandatave dhe në pas seanca plenare, pra nëse do të miratoj heqen e imunitetit të ti, ai do e pranoj një gjë të tillë, madje theksoj që në ditët dhe në orët të vinë, në fakt do të marrë një vendim bashkë me grupin parlamentar demokrat që aktualisht është duke zhvilluar një mbledhje në kryesinë e kuvendit për të vendosur nëse në seancën plenare ku pritet të shqyrtohet dhe të votohet kjo kërkesë SPAK ndaj Zotit Berisha, të ketë për herë të parë pas dy muajve të razira një seancë normale. Do të jetë një vendimarrje që Zoti Berisha tha që pra do të takojë grupi parlamentar i Partisë Demokratike së bashku me Berishën do të vendosin nëse do të lejohet zhvillimi asaj seance parlamentare apo do të ketë kaos siç ka pasur në seancat e tjera. Megjithse duhet të theksoj Ardit, në seancat e tjera ka pasur kaos, por janë votuar të gjitha ligjet që mazhoranca ka dashur të votojë. Çfarë ndodh në këtë rast tani? Këtë doja të theksoja që në çdo rrethan, çdo ligj që majoranca socialiste ka depozituar dhe ka dërguar në kuvend është miratuar, por diferenca këtë herë është nëse do të miratohet mes kaosit që ne kemi parë gjatë dy muajve të fundit apo do të miratohet në një seancë normale ku do të bashkojnë votat e tyre edhe deputetët e opozitës, një zotim dhe një premtim që Sali Berisha në fakt e ka thënë që në kryet herës që kur nisi ky procedim penal ndaj tij, ku ka deklaruar që nëse në kuvend do të vinë një kërkesë në zbatim të ligjit nga SPAK për të apo për çdo deputet tjetër, ai do të votojë. Kështu që kjo është e vetmja dilema apo ngërçh në këtë pikë, por kjo është diçka që do vendoset në mbledhjen që është duke zhvilluar tani, që është duke u mbledhur në këtë moment. Po, edhe diçka tjetër, Ardit, të lutem. Afro 15 minuta është. Përveç faktit që tani është mbledhur grupi parlamentar i Partisë Demokratike, kjo mbledhje ishte parashikuar më herët apo po organizohet tani pasi doli lajmi? Pra ishte diçka në agjend? Jo, ka qenë një mbledhje vendosur në agjend paraprakisht, në fakt bëhet fjalë për një mbledhje rutinë të grupit parlamentar që çdo ditë të martë mblidhet përpara seancës plenare të ditës së njëjtë për të diskutuar se si vijon në aksioni opozitar në seancën plenare, kështu që nuk ka lidhje me këtë vendimarrje të orëve të fundit të SPAK ose të kësaj kërkese të SPAK ndaj Zotit Berisha. E qartë, të falenderoj Ardit.